Për kandidatin demokrat Halim Kosova, prioritet mbetet punësimi i qytetarëve, për këtë arsye, ulja e taksave e mbështetja e biznesit është pjesë e programit të tij për kryeqytetin. Këtë mesazh ai e ka përçuar edhe gjatë një takimi me punonësit e një ndërmarrje fasone në zonën e Dajtit. Bashkia do të jetë shumë miqësore me biznesin, si një mundësi reale për punësim. Dhe punësimi është kryefjala e çdo lloj bisede që un kam bën deri sot. 1 milion banor në Tiranë e Madhe do të kenë për mundësinë të përfitojnë aty ku ato banojnë nga lehtësirat që bashkia arshme e Tiranës do t'i ofrojë. Ndërkohë që gjatë një takimi me banorët e njësisë numër 8, një nga bastionet e Partisë Demokratike në Tiranë, Kosova premtoi një epokë të re bashkëpunimi me qytetarët. Është shumë e rëndësishme për çdo banor të qytetit Tiranës që të shohë një dritë jeshile për problemet që kanë. Në këto 2 vjet ju e keni parë që politika i ka rëndu hallet, është këput në qytetari dhe ka kriju probleme sa kur më parë në njëherë, përveç viteve 90, nuk kemi pa kaj shumë njërës që shpresin e tyre për të ardhmen ta kenë tek valizhet dhe të nisen jashtë pa në një destinacion, vetëm të hikim nga ky vend për gjetë një jetë më të mirë. Ne t'jeni sigurt që do kthejmë shpresën. Sipas Kosovës, krijimi mundësive për punësim dhe kushte më të mira jetese është rruga e vetme që edhe ata shqiptarë që jetojnë jashtë të kthehen në vend. Ajo do realizohet, prandaj për ta